zyrtar të pranishëm, mirëditë të gjithëve. Së pari, më lejoni të falenderoj 66 deputetët e mazhorancës, pra që të gjithë, të cilët mbrëm u përgjigjën pozitivisht dhe morën pjesë në seancën e kuvendit, respektuan kushtetutshmërinë kur filloi procesi zgjedhjes së presidentit të ri të Republikës së Kosovës. Përveç 57 deputetëve të lëvizjes vetëvendosje dhe të Partisë Guxo, aty ishin edhe 9 deputet të pakicave, 2 bosnjak, 2 turq, 2 egjiptian, 1 serb, 1 rom, 1 ashkali. I falenderoj që të gjithë, pra secilën e secili. Mirë po, ky proces nuk arriti ta konsumoj as raundin e parë, me që munguan që të gjithë deputetët e partive opozitare, PDK, LDK e AK, dhe partia e cila vazhdon të dirigjohet nga Beogradi, Lista Serbe. Nevojiteshin së paku 80 deputet pjesëmarrës në mënyrë që të plotësohej kvorumi. Të gjithë e keni parë mbrëm pamjen e seancës plenare të Kuvendit të Republikës. Kush ishte në qendër. Kush nuk ishte në qendër, nuk ishte fare sepse nuk erdhi. Asnjë deputet, i cili mungoi, nuk e ka njoftuar kryetarin e kuvendit, zonjën Albulena Haxhiu, për arsyeën e mungesës. Prandaj tash kjo lëndë është në gjykatën kushtetuese. Është obligim kushtetues i deputetëve që të kryejnë detyrën e tyre për çfarë i ka zgjedhur populli i Kosovës në zgjedhjet e parakohshme të jashtëzakonshme të 28 dhjetorit 2025 dhe të vinë në vendin e tyre të punës në seancat plenare dhe aty të marrin pjesë e të votojnë. Tash ndodhemi në një situatë kur unë nuk besoj që mund të flasim për zgjedhjet e reja pa e thënë fjalën e vetë gjykata kushtetuese, meqense kemi mos pajtime dhe kërkesë para tyre. Ata kanë një materie të cilët tash duhet ta trajtojnë. Deputetët që u zgjodhen për 4 vjet në legjislaturën e 10 nuk i mbushën as 4 javë të detyrës së tyre dhe sot mëngjes unë njoftuam nga mediat që me dekret është shpërndar kuvendi. Në enin 86, paragrafi 6 i kushtetutës parashikon se kuvendi shpërndahet nëse në votimin e tretë asnjë kandidat nuk zgjedhet president, pra asnjëri nga kandidatët nuk i merr 61 vota. Ne nuk kemi mbrirë atje. 2 kandidatë ishin mbrëm, Glau Konjufsa dhe Fatmire Mulhaxha Kolçaku, mirë po nuk u konsumua as raundi i parë e LRM i tretë. Nga formulimi i kësaj dispozite, pra në enin 86 paragrafi 6, del qartë se shpërndarja e kuvendit lidhet drejt për drejt me përfundimin e procedurës votimit. Pra pasi të jenë zhvilluar 3 raunde votimi dhe votimi i tretë të ketë dështuar për të zgjedhur presidentin. E mbrëm, ne vetëm sa filluam me raundin e parë, e kurse se nuk jemi tek përfundimi i raundit të tretë. Kushtetuta parashikon edhe një mekanizëm tjetër për të shmangur bllokimin institucional. Sipas enit 82 paragrafi 3, nëse brenda 60 ditësh nga fillimi i procedurës për zgjedhjen e presidentit, nuk zgjedhet presidenti, kuvendi shpërndahet. Pra, nga momenti kur nis procedura, duhet kalojnë 60 ditë. Po u zgjedh presidenti, shumë mirë, po nuk u zgjedh presidenti pas 60 ditëve, e atëherë duhet të shpërndahet kuvendi dhe të shkojmë në zgjedhje. Kjo dispozit vendos pra një afat maksimal për gjithë procesin dhe nuk kërkon domosdoshmërisht zhvillimin e 3 raundet votimit. Mund të kryhet në raundin e parë, raundi i dytë fillon vetëm nëse raundi i parë nuk është i suksesshëm, raundi i tretë vetëm nëse raundi i parë dhe i dytë nuk janë të suksesshëm. Me fjalë tjera, ky në enin 82 paragrafi 3 merret me rezultatin përfundimtar të procesit. Pra, nëse presidenti është zgjedhur apo jo brenda këtij afati. Ka një afat 60 ditor për të zgjedhur presidenti. Ndërkohë që ne mbrëm kishim vetëm 60 minuta. Vetëm aq sa mori procedura derisa u konstatua që nuk i kemi kvorumin prej 80 deputetëve
të pranishëm pjesëmarrës në seancë plenare që të mund të vazhdojmë më tutje. Në praktik, mund të krijohet një situatë ku Kuvendi e fillon procedurën për zgjedhjen e presidentit, por nuk arrin që të zhvillojë votimet për shkak të mungesës së kvorumit. Në një rast të tillë, votimi i tretë nuk mbahet dhe si pasojë kushti formal i ligjit 86 paragrafi 6 nuk përmbushet, sepse procedura e votimit nuk ka arritur deri në fundin e saj. Për këtë arsye, vetëm mbi bazën e kësaj dispozite mund të bëhet shpërndarja e Kuvendit. Duhet të ketë dështim në raundin e tretë që të shpërndahet Kuvendi dhe të përgatitemi për zgjedhjet e reja. Megjithatë, mungesa e kvorumit mund të krijojë një bllokim procedural që e pengon Kuvendin të përfundojë procesin e zgjedhjes së presidentit. Për të shmangur një bllokim të tillë institucional, Kushtetuta parashikon mekanizmin të nenit 82 paragrafi 3, i cili vendos kufirin maksimal prej 60 ditës nga fillimi i procedurës. E nëse brenda këtij afati presidenti nuk zgjedhet, atëherë krijohet baza kushtetuese për shpërndarjen e Kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve. E ju e dini që sot është data 6 mars, nuk është data 5 maj. Po të ishte data 5 maj, atëherë do të ishte arsyeshme që filloi procesi i zgjedhjes së presidentit, u përmbush kriteri garës Glauko Njufsa, Fatmire Mulhoxha Kollçaku, 60 ditë nuk arritet që ta zgjedhet, filluat me datën 5 mars, ja ku jemi te data 5 maj dhe rrjedhimisht shpërndahet Kuvendi. Mirë po, nuk jemi pas datës 5 mars në 5 maj. Pas datës 5 mars, sot jemi në 6 mars. Dhe nuk është përmbushur kriteri prej 60 ditësh. Nëse votimi i tretë, vetëm në rast se mrrim të votimi i tretë, nëse votimi i tretë nuk është zhvilluar sipas nenit 86 paragrafi 6, por kanë kaluar 60 ditë, nga fillimi i procedurës shpërndarja e Kuvendit mund të mbështetet në nenin 82 paragrafi 3. Nëse nuk është zhvilluar votimi i tretë, sipas nenit 86 paragrafi 6 dhe njëkohësisht nuk kanë kaluar 60 ditë nga fillimi i procedurës sipas nenit 82 paragrafi 3, atëherë nuk ekziston baza kushtetuese për shpërndarjen e Kuvendit. Në një situatë të këtillë, dekreti për shpërndarjen e Kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve nuk është kushtetues, sepse kompetenca për shpërndarjen e Kuvendit mund të ushtrohet vetëm në rastet e paracaktuara shprehimisht nga Kushtetuta. Andaj, të dashur qytetarë, të nderuar gazetar, kjo përbën edhe një tjetër lëndë për gjykatën kushtetuese. Le të presim me qetësi dhe durim, ndërkohë që qeverisim mbar e mirë si gjithnjë. Mirë po, ajo që më duhet të pranoj, se na u pamundësua, është një seancë e Kuvendit për sot pasdite. Në orën 14 ka qenë planifikuar që Kuvendi të mbajë edhe një seancë në të cilën do të ratifikoheshin disa marrëveshje ndërkombëtare në të mirë të vendit. Më lejoni ti përmend ato në mënyrë të përmbledhur. Një marrëveshje me Berghin, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, në vlerë prej 50 milion euro për eficiencë të energjisë dhe izolim termik të ndërtesave. Ka qenë rend të ditës për seancën e Kuvendit në ora 14 sot, por nuk është mbajtur. Një marrëveshje tjetër me Berghin në vlerë prej 25 milion euro për ndërtimin e impjantit të ujrave të zeza në Podujev. Edhe kjo është dashur të ratifikohet sot. Pastaj me Bankën Evropiane për Investime kemi marrëveshjen për ndërtimin e parkut me panele solare në Kek në vlerë prej 33 milion euro, projekt ky tejet i nevojshëm për rritjen e kapaciteteve gjeneruese të energjisë elektrike. Marrëveshje tjetër për ratifikuar sot ishte edhe ajo me Fondin Saudit për zhvillim, e cila parashet 13 milion euro shtesë për përfundimin e zgjerimit të rrugës Prishtinë-Mitrovic, tejet e nevojshme, sidomos tani që punët kishin marrë një dinamik të shtuar. Pra ishin marrëveshje ndërkombëtare me rreth 121 milion euro vlerë, të cilat dedikohen për projekte të rëndësishme jetike për qytetarët tonë. Me rastin e shpërndarjes së Kuvendit, pamundsohet realizimi i këtyre projekteve dhe përfitimi i 121 milion eurove për qytetarët e Kosovës. Të dashur qytetarë, të nderuar gazetar, unë më herët kam pa gatishmëri për zgjedhje, por nuk kam pa zell për zgjedhje, treja, të përsëritura. Tash po shoh edhe zell,
për zgjedhje treja të përsëritura, të cilët do të na marrin kohë më shumë, do të mund të jenë zgjedhje, nuk do shoh qysh tash se qysh do të mund të jenë edhe zgjidhje, për shkak se bëhet fjalë për kvorumin prej 80 deputetëve në sallë që duhet të asigurojmë bashkarisht të gjithë. Nuk mund presim që fillojmë zgjedhjet e reja në fushata të përsëritura, ku tash duhet të themi që unë i marr 80 deputet spaku. Pra, nuk është çështja të 61-shi, jo çështja të 80-shi, që i bie 2/3. Dhe në këtë situatë unë nuk besoj që zgjedhjet e përsëritura janë zgjidhje e re. Përkundrazi, do të ketë një lloj vazhdimi të agonisë legjislative, institucionale në përgjithësi, që është e panevojshme përveç se e padrejtë. Dhe spaku zgjedhjet do të kushtojë 10 milion euro. Vështirë të nxjerremi edhe me i palë zgjedhje tjera pa 10 milion euro. Për ta përsëritur rezultatin. Mund të ketë ndonjë lëvizje të vogël, po nuk shoh diferencat më mëdha. Prandaj po e presim aktgjykimin e gjykatës kushtetuese në mënyrë që për brenda këtyre 60 ditëve, duke filluar nga mbrëm, ta përmbyllim procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Prej se e kemi votuar buxhetin në lexim të dytë, unë jam përpjekur me krejt çfarë mundem me di që të merrem vesh me partitë opozitare. Dhe më duhet të them që atmosfera tash është ndryshe. Qasja e kryetarëve të opozitës që i kam takuar, edhe të PDK-s, edhe të LDK-s, është ndryshe prej vitit 2025. Atmosfera është konstruktive, diskutimet janë korrekte. Dhe unë i falenderoj edhe kryetarin Bedri Hamza, edhe kryetarin Lumir Abdigjiku për këtë qasje të re. Tash edhe takohemi edhe bisedojmë. Me kryetarin Hamza jam takuar 2 herë, me kryetarin Abdigjiku jam takuar 3 herë. Vjen keq që nuk jemi takuar në 3 ditët e fundit. Pra, që nga pardje nuk pranonin që të takoheshim më. Unë u thash që nuk ka ndonjë gjë të keqja, ndonjë dëm nëse takohemi. Por unë i falenderoj edhe për një gjë tjetër, se edhe kur jemi takuar kemi komunikuar me njëri tjetrin me telefon, nuk i kemi as sekretarët, as asistentët ndërmjetësues. Pra, midis 2 kryetarëve të partive opozitare, PDK-s dhe LDK-s, dhe meje nuk ekziston ndërmjetësuesi. Dhe kjo është një shej mirë i parlamentarizmit, i bashkëpunimit politik në Republikën tonë. Por atmosfera e mirë nuk garanton marrëveshje, nuk sjell hapa konkret dhe ky është realiteti që ne jetojmë ne sot. Asnjëherë prej asnjërit prej tyre nuk më tha asnjë emër për president. Presidenti është emri i përveçshëm. Pra, si të ecim përpara nëse askush nuk thot asnjë emër. Piknisja ishte presidentin konsensual. Dikush i cili do të arrinte që të siguroj kvorumin, e madje edhe më shumë se aq. Natyrisht, familja Jashari, natyrisht Murat Jashari. Por nuk arritëm tek ajo pikë. Unë jam i bindur që nga familja Jashari do ta kishim presidentin i cili zgjedhet në raundin e parë me numër 3 shifror të votave për herë të parë në historinë institucionale e parlamentare të Kosovës. Mirë po, nuk arritëm aty. Kur nuk u e bëhe mundur që të kemi një figurë konsensuale, atëhere mua mu tha nga kryetari i PDK-s, atë që ka deklaruar publikisht, se ata kërkojnë që 2 kandidatët për president të jenë të propozuar nga PDK-ja, dhe njëkohësisht të bëj marrëveshje politike ku garantoj që ato do të votohen në mënyrë që njëri prej tyre të zgjidhet. Unë ja kam shpjeguar me shumë dashamirësi kryetarit Bedri Hamza se një gjë e tillë është e pamundur për mua si një kryeministër demokrat dhe si kryetari i lëvizjes vendosur e cila ka statut të saj,
në të cilën nuk lejohen blanko marrëveshje. Nuk mund të bëj marrëveshje pa u ditur emri. Dhe e falenderoj kryetarin Hamza që ka pasur mirëkuptim për këtë reagim timin. Nuk është e mundshme që në kryesinë e lëvizjes së vendosje, kryetari të propozoj kërkesën e PDK-s që 2 kandidatët t'i marrin nënshkrimet e vetëvendosjes, njërit prej tyre i duhen 30 nënshkrimet e vetëvendosjes, tjetrit i duhen së paku 8, sa ta 22 i kanë. Shpresoj që i kanë 22, po së paku 8 vetëvendosjes. Pra nga vetëvendosja kërkohej që t'ja jep 38 nënshkrime të deputetëve të saj, 2 kandidatëve të PDK-s, dhe më pastaj ta garantojmë që s'paku njëri prej tyre, s'paku në raundin e 3 i merr 61. Kësa marrëveshje politike nuk mund bëj. Përbes njeriu kësa marrëveshje vështirë bëjë me vetveten. Lere më me dikë tjetër, e lere më me dikë nga një parti rivale tjetër. Po unë e falenderoj kryetarin Bedri Hamza që ka pas mirëkuptim për mospranimin tim. Dhe kur s'më dhanë emra, thash hajt të provoj t'ja jap unë në emër. Ju thash Andin Hoti. Andin Ukshin Hoti. Duke pas parasysh për i familjes që vjen, Ukshin Hoti është unik. Për nga filozofia politike, ne nuk kemi një mendje tjetër të ngjajshme, jo vetëm në Kosovë, po në barë kombin shqiptar, që nga lufta e 2 botërore e këtej. Andaj, Andin Ukshin Hoti ishte një propozim i yni, që së paku të fillojmë të diskutojmë. Nuk u pranua. Dhe jo vetëm që nuk u pranua, po nuk u pranua as kemi takime më tej që të flasim për emrat të tjerë. Mirë, se nuk bën Andin Hoti, ma thuaj një emër tjetër, nuk mu tha asnjëherë. U kërkua vetëm të nënshkruajën çek blanko aty. Marrëveshje pa emra, po me zotim absolut. Më vjen keq, po s'është e mundur. Me gjithë vullnetin tim që të ecim përpara, po kjo nuk është rrugë e mundshme. Ndërkaq që me kryetarin e LDK-s kemi diskutuar për shumë zhvillime politike në Kosovë. Ata thanë që ne i kemi 15 deputet, pra në rastin më të mirë mund t'ja mbledhë një kandidati gjysmën e nënshkrimeve të nevojshme. Unë kam shpreh gatishmëri, qoftë kryetarit Hamza të PDK-s, qoftë kryetarit Abdi Gjiku të LDK-s, që nënshkrimet e nevojshme që mund t'ju nevojiten për kandidatë e tyre, t'u asigurojmë ne vetëvendosës. Nuk është pranuar një gjë e tillë, pra nuk kanë mbledhur nënshkrime të vetat për propozime të vetat. Nuk kanë dhënë nënshkrime të vetat për propozime të tjetërkujt. Nuk kanë pranuar nënshkrime tonat për propozime të tyre. Nuk kanë pranuar as ndihmën tonë në formë të nënshkrimeve për propozime të tyre që mund të jenë edhe jashtë partive të tyre. Dhe gjithashtu nuk janë përpjekur që me njëri tjetrin ta bëjnë një kandidaturë të përbashkët, sepse dhe kjo është e mundshme. 22 plus 15 bëjnë 37, mos e mjaftueshme. Edhe nëse disa s'ti japin nënshkrimet, PDK dhe LDK kanë mundur ta nxjerrin një kandidat. Kur ja shtojmë edhe 6 deputet të AK-s, 43, kjo është mos e mjaftueshme që ta kenë një kundërkandidat. Nuk ka pasur fare interesim edhe vullnet, prandaj më vjen keq që atmosfera e mirë që kishim nuk u përkthye as në hapa konkret se lere më në marrëveshje e cila ishte e nevojshme. Dhe ju e dini se çfarë bëjmë ne? Të vetmen gjë që mund ta bënim. Ta nxjerrnim ne një emër. Glau Konjufsën nuk e kemi nxjerrur 30 ditë para ditës së djeshme. Po më pak se 30 orë para ditës së djeshme, kur u thirr seanca afër mesnatës. Ne kemi dashur që t'ju japim shans të tjerëve. Por në të njëjtën kohë nuk kemi dashur të hyjmë në 24 orëshin e fundit pa pasur asnjë emër askush. Se nuk është mirë për shtetin e Kosovës. Po hin në 24 orëshin e fundit
përzgjedhur president dhe askush asnjë emër. Prandaj një ditë para ne e nxorrëm Glauko Njufsën. Mirë po, ju e keni parasysh. Veç me një emër kandidat për president, nuk është e mundshme që të filloj seanca. Duhen 2 emra që përbëjnë minimumin e garës dhe më pastaj fillon seanca. Dhe nuk e nxorrëm me një herë Fatmire Mulhaxha Kullçakun. Diskutuam gjëre gjatë në kryesi e në grup parlamentar. Dhe përderisa Glaukun si emër kandidat për president e nxorrëm më pak se 30 orë para skadimit të afatit, kundër kandidatin e tij, Fatmire Mulhaxha Kullçaku, e nxorrëm më pak se 3 orë para skadimit të afatit. Sepse nuk dëshironim që t'impononim dikuj tjetër shumë herët emra. Kur u pa që është e pamundur të marrë ndonjë emër, qoftë prej kryetarit Bedri Hamza, qoftë prej kryetarit Lumir Abdigjiku, vetëm atëherë ne kemi nxjerrë emra. Unë kam pritur të m'japin ata emra, nuk më dhanë emra. President pa emër nuk ka. President anonim s'është e mundur. Edhe tash ndodhemi në situatën në të cilën pa çka se unë i takova kryetarët e 2 partive opozitare për 12 ditë ma shumë e ma shpesh, komunikova më dendur e më intensivisht se në 12 vjetë të fundit, megjithatë konstruktiviteti dhe korrektësia nuk prodhuan marrëveshje. Andaj në këtë situatë të nderuar gazetar, të dashur qytetar, konsiderojmë që i kemi 60 ditë në bazë të Kushtetutës së Republikës Kosovës që ta bëjmë një zgjidhje e të mos kemi zgjedhje. Ta bëjmë një zgjidhje të re që të mos kemi zgjedhje të përsëritura. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen e durimin e tash do të mund t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Përshëndetje kryeministër, Shqipëron Xhema prej Kallzo.com. I kam 2 pyetje për juve. Thatë që dekreti për shpërndarjen e kuvendit është lënd për gjykatën kushtetuese, a e keni dërguar në gjykatë kushtetuese dhe nëse mundi me ndo me neve cilat saktë janë kërkesat e juja, edhe e dyta po e përmendni 60 ditëshin që parashihet në kushtetut, megjithatë nuk po folni edhe për 30 ditëshin para përfundimit të mandatit të presidentit, derisa pas takimeve me kryetarët Abdigjiku e Hamza keni deklaruar që po punoni që ditëve të fundit për me evitu zgjedhjet. A ka ndrru diçka sa i përket kësaj në kohën e fundit, edhe cili është sakt interpretimi juaj për 30 ditën që ka përfunduar mbrëm? Faleminderit. Së pari, besoj që parafërsisht në këta minuta është duke u dorëzuar në gjykatën kushtetuese lënda, dhe unë besoj që ata që e dorëzojnë, e që janë ekspert të fushës, do të mund të japin hollësi për adresimin. Unë besoj që 60 ditë që ka filluar të rrjedh, dhe tashmë ka rrjedhur 1 ditë, por 30 ditëshit që ju referuat ju është për të filluar procesi, jo për të përmbyllur ai. 30 ditëshi është edhe fillimi edhe fundi e trajtimit, nëse të 3 raundet zhvillohen të njëjtën ditë. Pra, kur ne kemi biseduar me kryetarin Hamza dhe me kryetarin Abdigjiku, ne kemi menduar që do të ketë 1 ditë të vetme të zgjedhjes së presidentit. Dhe në këtë kuptim, gjithçka të kryhet me 4 ose me 5 mars. Mirë po, ne megjithatë e filluam procesin dhe tash i kemi edhe 60 ditë të tjera për ta përmbyllur atë. 30 ditëshi i referohet fillimit të procesit. Po ku ka më mirë që fillimi dhe fundi të jetë njëjtën ditë? Por në këtë rast, ky nuk është rasti. Leonita Bajrami, Top Channel. Kryeministër, po e përmendet që i keni 60 ditë në dispozicion, po dekreti është tashmë në rast se gjykata kushtetuese nuk nxjerr mas të përkohshme, i bën që zgjedhjet mbahen mas largu 45 ditë. A merrni pjesë e vendosje në këto zgjedhje të pas parasysh që jeni duke e kundërshtuar shpërndarjen e kuvendit? Edhe tjetra, presidenti Mëngjesin e sotëm tha se ndodhemi në këtë situatë për shkak të personave
për shkak të njerëzve të papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme. A konsideroni se jeni person i papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme? Së pari, para këtij dekreti si lëndë në gjykatën kushtetuese, është një lëndë tjetër për mos pjesëmarrjen në seancë plenare e deputetëve të opozitës. Ne ishim 6-6 në sallë, që do të thotë se aty i bie edhe 54 munganin. Këta 54 e kanë shkel kushtetutën për shkak se nuk kanë lajmëruar pse po mungojnë. Minimalisht kanë mundur të thonë për arsye politike. Ose nuk na pëlqen kandidati. Do të ishte e kuptueshme të thonë për shkak se kemi problem kategorik, kardinal me Glauko Njufsën, ne nuk marrim pjesë. S'paku ta epshin një farë arsyetimi politik, madje edhe me primesa personale, s'ka kur problemi. Por s'dan asnjë arsye. Kjo nuk është e mundshme kështu. Shteti, institucionet megjithatë ndërtohen në mirëbesim. Dhe kjo nuk është e mundshme kur ti ndjehesh që nuk ke nevojë të arsyetohesh apo të justifikohesh për mos kryerjen e detyrës. Tashmë je jashtë sistemit. Kuptimi i koherencës së sistemit është që ti ndjehesh i obliguar të shpjegohesh, të përshkruash gjendjen tënde, të mundësisë ose të pamundësisë. Mirë po, të ndjehesh se nuk ke nevojë të arsyetohesh për mungesë, tashmë je jashtë. Pra, në këtë kuptim, unë besoj që para lëndës së dekretit është një lëndë tjetër e cila është dërguar mbrëm. Dhe është konfirmuar nga gjykata kushtetuese që ajo është pranuar. Tash, nëse zonja presidente nuk ka folur me emra, unë se di pse ju shkon juve mendja të kun. Po. Vetëm një moment, do të thonë, nëse flasim për shtypje të përgjithshme, ajo është një gjë, por nëse flasim për njerëz të përveçshëm, unë nuk e di që jemi përmendur aty. Nëse ju keni të drejtë, sërish unë besoj që përgjigjen duhet ta kërkoni tek ata që e thanë, jo tek hamendësimi se kush mund të jenë ata. Dhe krejt në fund, unë besoj që të papërgjegjshëm mbrëm kanë qenë ata që kanë munguar. Papërgjegjësi është të mos zhvesh në seancë dhe ta kryesh obligimin kushtetues të pjesëmarrjes në votim për zgjedhjen e presidentit. Qëndrej Satërshani prej Klan Kosovës. Kryeministër, nëse mund na tregoni pse nuk e rikandiduat Vjosa Osmani sërish për pozitën e presidentës së shtetit, pasi saktësisht me datën 25 shkurt Glauko Njufca ka deklaruar që ai nuk mund të jetë kandidat, pasi që është me libresë të vetëvendosjes, rrjedhimisht nëse kandidohet, i bën që mbështetet për muri opozita, siç është shpreha ai. Ai bën që e kandiduat për të ndodhë pikrish kjo, pra që të mbështetet për muri opozita. Dhe po ashtu nëse mund të na tregoni, nëse do të merrni pjesë në zgjedhje, sa përqend mendoni sipas parashikimeve tuaja që mund të marrë vetëvendosje, a mund të shkojë mbi 51 apo mund të ketë rënje? Faleminderit. Së pari, ne jemi përpjekur që ta gjejmë figurën konsensuale. Dhe shtegun për propozime partijake e nisi partia kryesore opozitare PDK-ja. Ne nuk ishim për ato. Po kur na u than neve që mund të bëhen veç se propozimet partive dhe afrohej afati kur ne duhet ta jepnim së paku një propozim, ne erdhëm tek emri i Glauko Njuftës, që unë besoj ka qenë vendim i duhur e i drejt i kryesisë së lëvizjes vetëvendosje. Tash, ne kemi ditur paraprakisht që as presidentja aktuale, as presidenti potencial nuk ne garantojnë kvorumin. E kemi ditur. Kjo po mbrëm me ata 66 deputet. Dhe në këtë situatë ne kemi bashkëpunuar me parti tjera. Dhe kjo është arsyeja kryesore pse ne kemi vepruar ashtu siç kemi vepruar, dhe në fund erdhëm në situatën ku nuk ishte kandidate edhe presidentja aktuale. Në anën tjetër, ju e dini që unë jam aktivist, nuk jam analist. Rrjedhimisht ne shtojmë
numrin e votave, ne nuk parashikojmë sasin e tyre. Në këtë kuptim, sa herët ka fushat zgjedhore, jemi ne aty, por unë nuk besoj që kemi një krizë të tillë institucionale, e cila tash në mënyrë të detyrueshme na shpije në zgjedhje të reja. Unë besoj që shumë gjëra janë vështirë të kuptueshme tani, aq më vështirë të shpjegueshme, ndoshta deri diku të përshkrueshme, por koha do të tregoj dhe atë shumë shpejt se çfarë ka qenë ky lloj planja, kjo lloj skeme, që neve të detyrohemi për zgjedhje të përsëritura në mënyrë të padrejtë e të panevojshme, madje edhe prej atyre të cilët thoshin se jo nuk i duam zgjedhjet. Ju po e shihni tash se lëvizjeve të vendosje, unë si kryetare, kryeministër, jam i vetmi në fakt që nuk jam për zgjedhje të reja. Nuk jam për zgjedhje të reja. E ata të tjerët, të cilët thoshin dikur që nuk jam për zgjedhje të reja, tash janë shfaqur në një dritë tjetër. Përshëndetje, Kosovë Gjoci, Euronews Albania. Zoti kryeministër, dy pyetje i kam për ju. E para është me çështjen e dekretit. Ju përmendet dy lanë që kanë shkuar në gjykatën kushtetuese, por megjithatë ne e dimë që këto lanë nuk bllokojnë procese, siç ndodhi rasti me Rashiqin për shembull. Përveç faktit që ishte në gjykatë kushtetuese, proceset rrëdhen, që i bie faktikisht se nëse nuk kemi masë të përkohshme, cilat do të jenë hapat e lëvizjes së vendosjes në këtë rast. Dhe pyetja e dytë është, e thatë më herët që keni ofruar ndihmë vazhdimisht të disa llojshme, po them, për opozitën. Cila është logjika e kandidaturave të opozitës, cilët nuk kanë vota as për me propozu se lere me fitu që të kandidojnë një kandidat? Unë besoj që do duhet ishte interesi subjekteve politike që kur besojnë që kanë kandidat më të mirë, e zgjedhja është me vota të fshehta, të propozojnë dikët profilit lartë dhe të provojnë të marrin simpati edhe në popull, por sidomos mesin e deputetëve të tjerë. Ka pasur mundësi që të zhvillohet një garë disa javëshe, edhe në opinionin publik, edhe në vetë parlamentin, me një figurë të tillë të spikatur. Mirë po nuk u bë. Për bindjen time kjo nuk po ndodh për shkak se fatkeqësisht viti 2025 ka përfunduar sa i përket sjelljes së partive opozitare, po jo sa i përket qëndrimeve të tyre. Sjelljen nuk e kanë si në vitin 2025, po qëndrimet i kanë si në vitin 2025. E ju e dini shumë mirë që në vitin 2025 partitë opozitare nuk gjenin gëzim të sukseset e tyre, por gjenin kënaqësi veç se të mos sukseset tona. Pra, e vetmja mënyrë për t'ju kënaqur ju kanë ngelur nëse nuk ka sukses vetëvendosja. Nuk janë duke provuar më sukseset vetës tyre. Vetëm janë duke shikuar se si mund të ketë dështimet tona. Kjo tregon për një esencë negative në politikë, e cila për bindjen time përbohet shumë më shumë nga mlefje i nati, nga një lloj idhësie, sesa nga idet, puna apo pasioni. Do të ishte interesi partisë politike që të thotë edhe unë kam një kandidat. Dhe kjo ka ndodhur edhe në të kaluarën. Ta zëm presidenti historik Ibrahim Rugova ka pasur kundër kandidat Ram Bujen një. Ka qenë më shumë kandidat formal. Po tash unë nuk besoj që ai ka qenë një kandidat formal, por opozita, e cila bashk i ka 43 deputet, nuk do të duhej që ta përjashton të vetën nga mundësia e suksesit. Por kjo tash më ka ndodhur, saktësisht ishte pyetja juaj. Pra ata, në imagjinatën e tyre, nuk mund të fitojnë më. Pikërisht për shkak se ti nuk beson që mund të fitosh ndonjëherë më, krejt çfarë mund të bësh është gjesh kënaqësi që s'fiton as ky tjetri. Ama kjo është esencë negative. Sikur se jeta as politika nuk shtyhet me inat. A do të kemi masë të përkohshme, e marrim vesh. Shumë shpejt, unë nuk dua që
me trajtimet algoritmike, çka nëse shkojmë në atë shteg apo në këtë shteg, të ndykoj në gjykat, krejt çfarë kemi ne për të thënë, është e zeza në bardh në lëndën që e kemi dorëzuar atje, dhe krejt çfarë uroj është trajtimi sa më i shpejt nga gjykatësit e gjykatës kushtetuese. Zoti Kryeministër Blerta Zuka prej të 7, nëse mundeni me na tregun ose me konfirmuar nëse i keni ofruar Vjosa Osmanit një post ministror ashtu siç edhe është raportu, dhe e dyta pak më herët në deklarimin e juaj thatë se nuk i friksoni zgjedhjeve apo rezultateve që mund vinë, pasi sipas jush mund të jetë një ndryshim shumë i vogël. Mirë, po çka nëse Vjosa Osmani i bashkohet potencialisht LDK-s ose ndonjë subjekti tjetër politik, a i friksoni ndoshta fuqisë saj politike që mund ta ketë në këto zgjedhje? Ne jemi takuar me presidenten 100 herë, gjatë këtyre më shumë se 5 vite, në situatat të ndryshme. Kemi pasur diskutime të panumërta. Tash ne ruajmë transparencën e proceseve, por në të njëjtën kohë na duhet ta ruajmë edhe konfidencialitetin e bisedave. Shumë biseda kemi bërë. Ai është kreu i shtetit ku unë jam kryeministër, dhe nuk është koha tash që të bëjmë diskutime publike, politike me presidenten e vendit. Nëse një ditë, siç është paralajmëruar, mund të kthehet në politik, ajo do të ishte situatë tjetër.